E diela e peste Mateut, lutje për ata që na urrejn. Vëllezër, dëshira e zemrësime edhe lutja që i bëj Perëndis për Izraelin është për shpëtimin e tyre. Vargu i parë nga apostulli. Shën Pavli ishte apostulli i kombeve, do me thënë kishte marë për sipër shërbimin e veçantë që të kujdeset për kthimin e idhujtarve. Me gjithë këtë, nuk ishte as pak indiferent dhe për bashkëdhetarët e tij judenj. E dëgjojmë sot të thotë për ata. Përshëndetja vëllezër, me të cilën foli apostulli kapitullin e ri, shpreh mallëngjimin e tij, nënvizon ato që thotë dhe e bën më të theksuar kundërshtimin e tij ndaj izraelitëve. Dëshirë do të thotë mirësinë dhe qëllimin e mirë. Këtu shpreh dëshirën e zjartë, siç vëren sakt Shën Joan Gojarti. E gjithë shprehja, dëshira e zemrësime edhe lutja, shpjegon nxehtësinë dhe sinqeritetin e dëshirës së Shën Pavlit, e cila përfundon të bëhet lutje për Perëndin. Me gjithë kundërshtimin e tij ndaj mosbesimit të judenjve, apostulli dëshironte vazhdimisht dhe lutej për izraelitët që dhe ata të besojnë dhe të arrijnë shpëtimin e tyre. Ashtu si Zoti, sipas apostull Pietrit, tregon zemërgjerësi për ne, sepse nuk do që të humbasin disa veta, por të gjithë të vijnë në pendim. Dhe kështu, dhe Shën Pavli lutej, do me thënë për izraelitët, për shpëtimin e tyre, si të shpjegon Shën Joan Gojarti. Shpirt vegjël dhe dritëshkurtër, jemi shumë herë në aspektet e ndryshme të jetës sonë të përditshme. Kështu që, nuk na bën përshtypje nëse qëndrojmë me një dëshirë të tillë zemër ngushtë dhe përpara pafundësisë së qiellit, përpara altit të gjithë njerëzve, Perëndisë së përjetshme. Hapim zemrën tonë në momentet e lutjes dhe nga brenda saj nuk del as një dëshirë e madhe për bashkësinë, për të afërmit tanë, për botën tonë. Lutemi së pari për veten tonë, pastaj për sa janë tonat dhe e mbyllim lutjen tonë për shtimin e të mirave tona. Por, një lutje e tillë që fillon nga të miat dhe mbaron me unë, as shpirti nuk e plotëson dhe as Perëndin nuk e kënaq. Do të mundej të na thoshte edhe ne Shën Pavli, bëhuni edhe ju të gjerë, vëllezrit e mi, shikoni dëshirën e zemrësime për gjërimin tim të zjartë. Dëshira e zemrësime dhe lutja që i bëj Perëndis për Izraelin është për shpëtimin e tyre. Kjo ishte dëshira e tij e zjartë, mendimi që vërtitej gjithmonë në mendjen e tij dhe i jepte kënaqësi. Dëshira e zemrësime, siç shkruan sot, ai vet në mënyrë karakteristike. Dhe kjo ngrohtësi e shpirtit bëhej lutje ndaj Perëndis për gjërim tek i shumë dhëmshuri për Izraelin. Megjithëse judenjt nuk i besuan dhe u larguan nga shpëtimi i Krishtit, megjithëse e përndoqën me këmbgulje kishën e tij dhe vetëshën Pavlin, përsëri apostulli lutet dhe përgjërohet për shpëtimin e tyre. Nuk ka rëndësi nëse predikonte kundër zemrë ngurtësisë së bashkëdhetarëve të tij, megjithëse sulmonte pabesinë e Izraelit dhe tregonte këmbguljen e tyre të pabazë, që ishte një zell jo me vedije, dëshiron të shpëtimin e shpirtrave të tyre. Lutja për ata që na urrejnë, si quron kisha jon, është një treguese e bujaris. Tjetri është armiku ytë dhe të shanë, akuzon dhe shpif familjen tënde, përdor mjetet të palishme dhe të padrejta, që të humbasësh pasurin tënde dhe të dëmtohesh, ndikon dhe të tjerë kundërteje, lëndohesh sigurisht dhe ke dhimbje, të gjakoset zemra, por nuk të mposht e liga, ti e gjen mënyrën të mundësh të keqen me të mirën. Në vend që të silesh edhe ti me të njëjtën mënyrë që të sile tjetri, në vend që ta mallkosh dhe të përpiqesh të marrësh hak, e fal dhe lutesh për atë, për ikën te Zoti dhe i lutesh ta fal armikun tënd, i përgjërohesh ta ndriçoj, ta përdëlej, ta drejtoj me pendim dhe në shpëtim. A nuk është ky një tregim i shpirtit të madh?
A nuk bëri këtë edhe dëshmori I parë Stefani për ata që e vrisnin me gur? Dhe gjithashtu, a nuk është ky një imitim I shkëlqyer I Zotit që nga lartësia e kryqit të ti u lut për ata që e kryqizonin? Sa shumë pasurohet lutja e të krishterit kur përmban çështje të tilla? Si të mos bëhet lutja një klithme fort dhe si të mos dal nga thellësitë e shpirtit? A nuk duhet t'i kemi dhe sot në vijën e parë këto kërkesa? Le të përgjërohemi, të hapen tek drita e botës, tek Krishti, sytë e tyre të mbyllura dhe të vaditet pema e jetës së tyre me ujrat e shpëtimit. Në lutjen tonë, akoma, mos të harojmë dhe armiq tanë. Kështu bënte edhe Zoti, lutej për kryqëzuesit e ti dhe thoshte, o atë, ndjeji ata. Kështu bënte dhe Shën Pavli kur shkruante, lutja që I bëj Perëndis për Izraelin, është për shpëtimin e tyre. Le të mos themi, unë fal, por nuk harroj, Zoti që do dhe armiqtë e ti, ti bëj miq na porosit, të doni njëri tjetrin. Kjo ishte edhe dëshira e Shën Pavlit. Një fryt I lutjes që bëjmë për ata që na urejnë, është se gjejmë edhe ne vetë për dëllim për para Perëndis. Kur lutemi dhe për ata që na urejnë, çfarë tjetër tregojmë, vetë se që I kemi falur dhe nuk mbajmë brenda nesh asgjë kundër tyre, dhe është absolutisht e sigurt se kjo falje na siguron dhe faljen tonë nga ana e Perëndis. A nuk na e tha I vetë, nëse u afalni njerëzve fajet e tyre, do t'ju fale dhe juve ati juaj qiellor. Kush mund të mburet se e ka të pastër zemrën e tij dhe të pamëkatshëm shpirtin e tij? Të gjithë bëjmë faje në shumë gjëra. Rjedhimisht, kemi nevojë të gjithë për përdëllimin dhe dëmshurinë e Zotit. Zoti shfaqet gjithmonë si përdëllues dhe I dashur për secilin do që sillet me mirësi dhe dashuri ndaj të afërmit të tij. Por lutja dhe për ata që na urejnë ka dhe një fryt tjetër të rëndësishëm. Bëhet shkak korrigjimi për tjetrin. Kur lutesh për armikun tënd, merr fuqi nga Perëndia dhe mbetesh I qetë përballë tij. Nuk tronditesh kur e takon, nuk ndërron në rrugë që ti shmangesh. Dhe madje, nëse jeni koleg në një punë apo fqinj dhe fshiheni shpesh, ke dëshirën përsëri nga lutja ta ndihmosh. Dhe duhet jetë prej guri dikush të jetë krejtësisht I shtrëmbër që të mos preket. Sigurisht, ekzistojnë dhe shembuj të tillë, por që nuk janë normal. Përveç kësaj, të mos harojmë se Zoti që dëgjon lutjen tonë, I njeh dhe mund të zbus edhe zemrat më të ashpra. Dhe janë shumë domethënës shembujt e xhelatëve që nga lutja e të krishterëve që torturonin, u penduan dhe u bën dëshmor të Krishtit. Përderisa çdo gjë që kërkon besimtari me besim në përmjet lutjes e merë dhe e gjen, përse na duket e vështirë të korrigjohet armiku ynë? Vëlezrit e mi të dashur më Krishtin, që të jemi bijë të Perëndis dhe rjedhimisht trashëgimtar të mbretërisë së tij, duhet të bëjmë çfarë bënte dhe ai, të imitojmë atin tonë që është bamirës dhe ndaj mosmirnjohësve dhe ndaj dinakve. Imitimi më I mirë I Zotit është lutja për ata që na urejnë. Sigurisht, kjo nuk është diçka e lehtë dhe ka vështirësi të madhe, por me hirin e të kryqëzuarit dhe të munduarat bëhen të mundura. Le të kërkojmë pra këtë hir dhe atëherë do të shijojmë dhe ne frytet e ëmbla të lutjes që bëhet për armiqtë tanë. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti Beratit, Vlorës dhe Kaninës, sim Zoti Ignati.